Jemi se kjo mund, po tash, nuk dit aty, a ka kërku asistenca, apo nuk... Nuk e di komunikimin me dhomën e varit që ka pos se referi mund, kryesor. Mund, po? Mund ta shef, ndodhin, ndodh tash, ndodh se intensiteti lojës, apo nga njerë është blackout, edhe njerë dhe referi këtu, po ndërko, e shef që ka protestat të lojtarve, dhe ndërko ti mundësh tregom në qëfë se edhe ndërprejet loja, dhe u pa këtu kë referi i cili pat komunikim, mendoj se mund komunikimin loja mund të vazhdojt dhe sigure që e ka që. Kjo lirot prej gabimit. Ok. Klasim tash për ndeshën, be kem një fitore që dritën e mban në luftën për titull, vetëm 5 pikë largë krejët të tabelës Balkanit, edhe pse janë në ndeshën 27 pikë. Një dritë e cila hiqat në ndeshën me fushë Kosovën e cilë e boni një gabim e cila nuk është dashtë të ndodhë, pavarësisht rasteve të gjitha këto tjerat, pam që patë një paraqitje të mirë shumë të fështirë kundër Dugagjinit, edhe kjo ndeshje me Prishtinën sigurisht ishte një ndeshje e fështirë, duke parë edhe mënyrën e lojës e si e zhvillon Prishtina. Kemi dy modelet ndryshme të aplikimit të filozofisë së lojës, si nga drita apo ashtu edhe nga Prishtina. Janë dy ekipet e cilat nuk kanë shumë futbol e cili shkëlqen, janë cinik dhe mundohen nëpërmjet, sidomos drita nëpërmjet harkimeve ku e ka armën më të fortë dhe vret në këtë stinor ku ndonëse 90% të realizimit të golave kanë ardhur prej harkimeve nga çdo pozicion dhe këto më smirt i vret që Sulmusi i tyne Krasniqi realizon dhe shfrytëzon ato harkimet të jashtëzakonshme të cilat vinë, sidomos një lojtar në këtë moshë si Besnik Krasniqi është në formën më të mirë, atëherë është një pikë shumë e fortë e dritës. Prishtina sikur ende është duke munduar ta gjejmë veten, ka shumë disbalanse mes reporteve, është një ekip e re, e kemi thonë edhe më herët në fillim të kampionatit, e vetëmja ekipe cila është përforsuar më së shumti, duke ju rikthyer disa lojtarë nga lëndimi dhe duke afruar Ardian Limanin. Po. Është ekipe cila ka paraqitje të mira, po interpretimi i lojës është pak më ndryshe. Prishtina është e fortë kur din të bën lojë tërheqëse, kur pret kundërshtarin dhe mundohet nëpërmjet kundërzbritjeve. Kjo është forca dhe dritës, dhe sikur kemi këtu dy ekipe të cilat kanë qenë durueshme, nuk kam pasur guximin të dalin prej pozitave, po kanë kërku nëpërmjet gabimeve të cilat kundërshtarit do t'ipët. Dhe për atë kemi po shumë pak raste, dhe kemi po një gol të realizuar, po kjo kam mjaftuar në kësi loj derbi të marë maksimum. Në shodritë një ekip shumë të fort, një ekip e cila vetëm se ka marë vetën dhe do t'jetë në vazhdim një ekip e cila nuk do t'alen të qetë as Lapin, as Balkanin për titull të kampionit.